Zotit. Pik Bolinës. La sa në burg. E po e ka po okay, mos s'm ka thënë Ama ne prospektohet pjeti në burg, vlla, mos e ngacmo pjetin në burg. Po se ka ngacmë, vlla, më ka thënë Gjon s'ka burr një njëra, po s'tash të keqe. As e ngacmova, as s'm ka shaj. Si dalin nga burgu ba ç'a dush me thënë. Po nga që e ke ru burrin me Aronin, për ç'të thash. A, në burg, vlla, pjeti, kur dali i bësh atë dush me thënë. Me qenë dhe një legen në burg, vlla, mos e ngacmo. Po fut nani gozahun, pra, me se u pa puna. Pavarësisht se për unë në burg kam gjysmën e jetës, për mu nuk kanë pas mëshirë asnjë këta robt. Janë munu me mishë, me shpirt, me se unë e kam psikologjinë e fortë, se Robt e motra, robt e motra, robt e motra, ta themi gjanë, robt e motra, më burr. As ty, as mua, edhe do të tjerë që nuk na shkon me po bandit. Do të them s'kena ka shkoj. Një time që ndërthon që gjo, kur vlla nuk e, kur nuk kam lujt me kundërshtar me senet barabarta vlla. Si në burg, si jashta, kur nuk kam pas kundërshtar që t'i kem gjanat e barabarta. Gjithmonë kam qenë unë to kundërshtari a vlla. Unë me pas i kundërshtar, me pas a po është vlla, jap dorën me ngrejt. Unë gjithmonë që shtu kam pas kundërshtar, vlla. Të betohem për kryt asaj në. Unë të kuptoj që të thënë, për mu nuk kanë pas mëshirë. Po nuk kam më thënë veç i fjalë, Shtë fjalë që mi thoni shtu, veç se jeni burra mi thoni dhe kur takojmë përballë. E di pse s'jam mërzit, unë një vetën time, e di se dhe ku shkoj. Për nëse kam rrujt karin, rëp. Veç të mi thënë përballë, keq të është... Qa këto mos me krasu vetëm me këto është duhet më shku mu mytë më zallë, me gjithë një zallë ne ka ana jonë. Unë vlla kur nuk e ngacmoj një që nuk është në metrat mia, nuk është në kategorinë time, kur nuk kur vlla. Ke moment që më kanë bënë vlla. E pa e ra ku në qaftë, unë i të punë time, të urujtë si dreshi. Sa do na qeta vetëm budalliqe duhen me vete. Sot legenat respektohen, o brother. Bo sa dush, o të motra. Rob shpi moje sa dush, sa edhe në burrnin moje sa dush, rob shpi. Vetëm legenat do respektohen njerëz të tej. Me nërë familje, vetëm legenat do respektohen e të pa ftyrë do të mbështeten. Do vdesim plumb ball, o do vdes, o do vdesim ashtu siç e ka shkruar Zoti. Se edhe unë robt i kam respektu më në qëtë atje di shumë mirë. Po gabimi ka qenë imi si jam tumër. Robt e motra unë shumë i kam respektu si ti. Si kemi bo më bëgjas, s'ka lezet me t'i thënë natë për natë, je i vetmi që s'ma ke thënë gjithë fjalët keqe kur, je i vetmi rob. Këtë ma kanë thënë ka një, je i vetmi. Me rob shpije më në qeta, unë e respektoj djelësian ta më, nuk e di sa ke kuptue. Krejt, rob. Edhe shumë edhe shumë të kom respektuar. Edhe Pavarësisht se këtu esha, edhe mu më rrajnë shumë njerëzit, e ke po. Me djem të mirë, djem të mirë, vlla nuk të harrojnë kur, kur nuk të harrojnë djem të mirë, vlla. Një, sikur një më e flokut, të ndihmosh një moment, djem të mirë s'të harrojnë gjithë jetën, vlla. Pa e ripsis mërzit, unë, po do flasim e për të të kohë. Më e men. Një do jesh në një moment të vështirë, edhe do të shfaqet një nga shto që i ke se djem të mirë është çash duhet një fjalë të mirë, respekt duhet, se s'ka nevojë për asgjë tjetër, ta dish. Koha do flasi për secilin. Unë kam debatu dhe jashtë TikTokut me njerëz. Unë i kam thënë pse s'më ngacmo mua jo. Se jo po e ba për famë. Po ja. Ja ka famë me mu bandit, ja... Kara muhabeti. Po kurrë nuk e ka thënë gjysë fjale. Le, pra i ka para dy vjetë që bukur që muhabeti TikToku. Jo famë. Rob më na qeta me një familje. Po më kanë rob rob të rob të motra, rob nuk e di jam nuk e di jam ke a më ke vunë re se tash i kom marrë tonë pare, nuk ma ka më për ta se i kom pas respektu më për para, si Aronin, si e këtë jo, tjetër amikun, të si këta, si këta legena, të tonë me radhë. Para një gjash mujsh, e, e, vlla, di qa bëj. E mbaj tre ditë TikTokun e fshi nja 3-4 javë, nuk e përdor hiç. I kam respektuar më kam marrë për dobësi. Dy tre ditë kum ça me bë. Dalin e zhujt me dal dalin e zhujt me kunja që shtojnë jetë personale kur e nxan vari karin. Sa më puna ty. Sa merr për dobësi vlla, si i pirin e nënës. S'bën vlla vlla. Unë ju kom thonë, vëlla. Me sa shokë më thonë, vëlla. Legena ti më gjanë për dobësi, është çunë e mirë të bashkë, unë s'merr gjanë për dobësi kurrë. Rap shtëpia, pa di kur do ta lanë shit motorshim të këta se s'do më shini më fytyrë. Kur do rap vetëm kur ti rraj herë shta si i kom çështu halen së rrot, e shta s'm kanë shoh. O man, po. o na ja pe ti telefon se na shmenër. A do ta khonë se shumë e ke su sepin, a pëzare, ti e di se unë ta shi rracën, nuk kisha takosh me mua. A dhe bandit, pa mu që mirë. S'kesha takosh. Me mu s'kesha takosh, vlla, hajde. Me ka pesë luan, ti hapësh loja. S'kom luan që dash, po mos të hajë kare, vesh, hajde, mush e shi. Mush e bandit. S'kom gife me qysh tash. S'kam punë çuna, as me fol me Klevin, as me kurkan, kam punë të mia, kam hallë të mia. Më lën mirë ata më në të zotit. Qenë mirë në punë vetë. Dy thot jeni çuna me vlerë. Normal pa të se na çuna me vlerë, sa është. Më rosh që këtë këtë çuna të gjen respekt. Respektoj. Kam me është përbly 50 fishin. Kush a mundu ndryshe Ka për ta tregu koha. Arë Bengila, Kush e bandit, hajde, ka për të luanëm. Ara bashkë të kam afër Bengilën. Përshëndetje Ben sa nga të pan pan. A do më për qep më çfarë bën, çfarë luan, çfarë do bën shaka. A a do zam, po se ta kam shuar atë moda s'hapet. Ore u bëku mu. Bandit ke katër shtëpia, po mos bën si. O, s'kam qenë të mesh me ty, ropt. Kur luqi më të e mush e bandit. El Padre, kush je ti El Padre? Ure, kam thy telefonin për djem, kanë humb këtë numër. Kush je ti El Padre? Respekte Ben Gils. Këtë kanë njoftë, të kom thonë. Ço bo, mërë?